Pse më të shmënd mua me foto në inbox? Me loj loj veshje shlart e poshtë. Më i thiri mëndjes. Nuk të shkojnë këto. Nuk bëhen të gjitha ato që ti do. Tjetër gjë, është të kalojmë kohën. Thjeshtë zbavitje tani për moshën. Në parada pasarela shmegon tënde, kujton në rinin e bukurisë çapkëne. Vërtet, dashuria s'ka mosh e kufi. Ndjenja ndizet edhe në pleqëri. Pak me të shtime merret starti, ama po ndez, s'ndalet më vrapi. Dhe t'u kushtova, e se bëra dysh, mblodha shkronjat, ti hodha sysh. Mas e para ti nuk e prisje, edhe mësuar me lajka nuk ishe. Por, kur poeti të fut në zemër, shumë fish më tepër ndjen veten femër. Kujt i takon rasti, këto janë privilegje, po kjo s'do të thotë të marroset pasteje. Janë normat etike të karakterit, çka ndodh në libra, s'jan prej të vërtetit. Me gërmat lozin, poetët fluturojnë, dhe erdhur në vargje, fjalën latojnë. Në poezin për ty, dhe pak e shkela. Penës im shova se të pëlqeva, pak sa të ndjeva dhe vargjet nda jecën, se flet zemra dhe shkronjat nuk ngecën. E kam për ju femra të hasdisura, me hiret hyjnore e mëndje prishura. Ruani veten, shikoni larg, kujdes bëni nga meshkujt manjak. Me librin Një grua po vuan, Deni Rusi.